رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Falenderojmë Allahun xhallal shanu, salat dhe selam dërgoj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po takojmë përsëri pyetje për gjithë nga Facebooku, lutem Allahun azza wa jall që të përfitojmë nga ky emision. Selamu alaikum, jam një djalë 31 vjeçar, jam i fejuar tash që 3 vite, e fejuara ime ka shikuar program pornografik apo film se me çuajt dhe ajo vetë ka pranuar se ka shiku. Jam në hall të madh, mendja më thot se ai nuk bën me qenona fëmijëve të mi, i lutem me në një këshill se çka do të më vepro. Bismillahirrahmanirrahim. Lutem Allahun azza wa jall që Allah na fal neve të gjithëve, se njerëzit janë mëkatar. Ju jeni ata të cilët keni sebeb që zgjidhni nonën e fëmijëve të juaj. Ju jeni ata të cilët vendosni dhe e njihni më mirë. Nëse ka shikuar një herë një film dhe ajo ka bënë një mëkat të madh të tillë, atëherë nëse nuk vepron ajo dhe nuk shkon nga një vepër e tillë në gjest e tillë, nuk ka të keqe kurrë. Por te nusja apo te nona e fëmijëve duhet të jetë Islami prioritet. Ajo që ka kthyer një gjë të tillë, domethënë me Islamin është më lart, Allah na fal. Allah na fal mëkatet tona. Do të shihemi film pornografik është mëkat. A është namaz e valet kur xhamati është i lidhur pas imamit në namaz? Dhe gjatë leximit të Fatihës nga imami, xhamati jeshtë nuk e thot për vetë dëgjon. Këtë pyetje bëj për shkak se disa nga xhallarët thonë se duhet edhe xhamati të thot Fatihën në heshtje, qysh e thot imami, ose ky namaz mund të konsiderohet jo valet. Sido që të jetë në ndonjë hadith që na argumenton se edhe në rast se e fal namaz pas imamit dhe hesht, të vetëm e dëgjon Fatihën nga imami, nuk e përsërit në heshtje është valet ky namaz. Si është puna e namazit pa Fatiha? Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la salata liman la yaqra suratul Fatiha. Nuk ka namaz ai i cili nuk e lexon surën Fatiha. Fali, ky hadith i ka bërë këtë polemik. Janë ndarë dieton 3 grupe. Imam Ebu Hanifja thot nuk ka nevojë me lexu xhamati dhe argument e marrin fjalën e Allahut xhallal shanu se kur lexon imami dëgjon thot Allahu xhallal wala wa idha quriya al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Thot Allah kur lexohet Kur'ani dëgjoni dhe heshni. Kjo është ajo të cilën e marr argument Ebu Hanifja. Mandej të mëdhëbi Shafi dhe Muhamedi është se nëse imami lexon me za, ti e lexon, do të thot e lexon me za apo pa za, ti duhet me lexu patjetër. E marrën buk fal fjalën Allah e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ai se lexon këto nuk ka el namaz. Kurse mëdhëbi më i pëlqyeri është mëdhëbi Maliki, i cili merr mendimin e këtyre dhe mendimin e këtyre. Që thot? Në qoftë se imami lexon me zot, mjafton leximi i imamit dhe e marr argumentin e Abu Hanifive. Dhe qoftë se imami lexon pa zot, e marr argumentin e Shafive dhe Hanbelive, dhe kjo është hadith me të cilën apo mendimi i cilën edhe vetë veproj, kjo është më e saktë. Pra, duhet me lexu atëherë kur ai nuk e lexon. Apo me fjalë tjera, elhami është me lexu vajib, kurse tehiyati me lexu vajib gjithashtu. Atëherë qysh me lexu tehiyatin gjithë xhamati lexojnë tehiyatin e elhamin, atëherë më prioritet ka elhami se sa tehiyat. Është kryqëzuar Isa alayhis salam. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ase kanë mbytur, falni. Ase kanë kryqëzuar, por ajo ju ka për ngjall. Domethënë kryqëzimi i Isës nuk ka ndodhur. A është haram festimi dhe urimi i Krishtlindjeve? Është haram edhe festimi edhe krishtimi i kunake? Krishtlindjeve. I Krishtlindjeve. Por arsye se Krishti nuk ka lindur dhe ne nuk e njohim Krishtin, nuk dim kush është ai Krisht. Dhe ata të cilët pretendojnë se Isa është Krishti kanë gabim. Isa alayhis salam është ai i cili nuk ka lidhje me këtë. Dhe në peshëndet parë të Kiametit e dim që kur zbret Isa alayhis salam, Isa alayhis salam do ta thënë Krishtin dhe do t'i gjykon të gjithë krishtianët të cilët kanë thirrur se Isa është robi i Allahut, është Zoti i tyre. Dhe Allah xhallahu ala ka thënë në Kur'an, atëva Isa ju ke thonë atyre që të marrin nonën tonë dhe ty për Zot, thot Allah azza wa jalla, thot Isa alayhis salam, ku Allah e ka përshkruar fjalën e tina se ti o Allah e din që çka i kam thirrur ata, por ata më kanë deviju mësimet e mia. Atëherë pra, Isa alayhis salam nuk është edhe nuk duhet të krizohet, të festohet dhe të thirret në kryqëzimin e këtyre festave. Pa marrë parasysh se pse ata neve na e festojnë apo na thresin, na bëjnë për hajt bajrami. Tash ne nuk jemi të obliguar që të thojmë aty për hajt krishtin, sepse Krishtlindja prek direkt në akiden tonë.
Direkt, sepse ne Bajramin nuk e kemi diçka të madhe që mundet me prek në akidën e atyre. Pse? Për arsye se edhe ata e dinë se me çdo punë të mirë bën me festu, me kremtu. Edhe na mas punës mirë që kena përfunduar Ramazanin, kremtojmë. Edhe ditën e Kurbanit e premterim Kurbanin dhe kremtojmë. Se është haxhi. Atëherë nuk ka të keqe kur gjë. Kjo, atëherë festimi apo urimi jo ndaj tyre është ndaluar fetarisht. Baja jam është në Zvicër dhe e ka po baba në vetë në ondër të hongër bukë nga tina, baba i ka vdemur që 7 vetë, e ka bo njetë me prejnë e kurban për të, po du me ditë, a ka bo mirë, a i dirë së në ditë. Po më duket e pas ka prej, qofse e ka prej, ka gabuar se kurbani nuk bën më prej për njerëz të gjallë, a i prejhet, për njerëz të vdekun falë, a i prejhet vetëm për njerëz të gjallë, të cilët e kanë obligim, dhe ditë caktuar dhe kur është fjala e Kurban Bajramit. Kurban Bajram atëherë prejhet, e jo kur te këty. Nga e quhet pastërme, nuk bën me prej një gjë të tillë. E kur fillon të shkruan lapse për njeriu? Kur fillon? Të shkruan lapse. Fillon me shkruan lapse prej hyrjes në moshën madhore. Lapse shkruan për njeriu derisa njeriu të hyjë në moshën madhore. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Urufi al-qalam an thalatha." Falni. Është ngrit lapse për 3 persona. Për budallën derisa t'i vijë mendja, atë që në gjumë derisa zgjohet dhe për fëmijën derisa të hyjë në moshën madhore. A mund të në ebë në një shpjegim të detajuar rreth caktimit? Caktimi apo kaderi Allah Azza wa Jall çështja është më e madhe dhe më komplikuar dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë uskutuani al-qadar hash në lidhje me kaderin sepse kaderi nuk mund na më qellu asnjëherë. Vont të shkon kjo, mos të shkon ajo, shkon ajo. E kjo e ngjashme me to, kjo është vendimi dhe caktimi të Allahut janë në ndijen e Allahut. Për ata ne e besojmë dhe i thojmë ka shkruar Zoti dhe i pajtohem ligjit të Zotit se asgjë nuk ndodh pa vendimin dhe caktimin e tina. Dhe nuk di çka të flas më tepër për edhe se mund më të qitë jashtë dispozitave të besimit. Atëherë mbështetje dhe pranoje buk fal apo pranoje ashtu siç ndodh se është ligji i Zotit subhanahu wa taala. Çfarë duhet të bëjnë ata fëmijë që prindërit e tyre duan të festojnë vitin e ri? Prindërit dojnë me festu. Fëmijët kanë mundësi. Me kërkon fëmija me dashur, s'ka fëmijë që nuk din, edhe fëmija mi kanë qenë me festu, jo po me ble dhurata, me ble ato sa ç'a din ata ç'kajnë ato. E tash ne prind cilët i kemë fëmijën e mitur, kur i shohin gjithë këto dhurata, blema, kur vjen babadim më puni dhurata, as dhe që rana këto krejt. Duhet me gjetë një farë metoda me ja shpjeguar që është haram një gjë e tillë. Kurse ndodhe kundërta, fëmijët nuk mundin lënë fjalë të prindi, atëherë pshetni Allah Azza wa Jall, mos i nënçmoni ata, mos i shohni ata, vetëm tregoni se është e pavërtetë kjo dhe është një gjëna Allahu inshallah i udhëzon. Cili është dënimi për alkoolizatorin në shariat? Alkoolizatore do të jenë ditën e gjykimit që pinë alkool do rrehen me 80 shkopi. Mirë, po nëse ditën e gjykimit do të mbushet të barku i tyre me zjarr të xhenemit. Allah i falë. Amin. Edhe në uzof në bëhë për atyre të cilët largohen për haram dhe kullu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون